Gulliver dhe bota e Lilliputëve. Ishte një herë një djalë i ri me emrin Gulliver. Profesioni i tij ishte doktor. Gulliver një ditë u nis me ekuipazhin e anijes antilope drejt Indis Orientale. Por në këtë udhëtim të gjatë, papritur një fortunë me shi dhe erë, filloi me furi. Ania e tij u përmbys në det dhe gjithë ekuipazhi nuk shpëtoi. Vetëm Gulliver shpëtoi, duke u kapur pas një trungu prej druri, luftoi gjithë natën me dalgët dhe kur dielli i mëngjesit lindi, në një breg deti të shkret, një trup njeriu lëvizi. Ishte pikërisht doktori Gulliver. Ai u gëzua shumë që doli gjallë nga kjo tragjedi dhe përgëzoi Zotin për këtë. Një gjum i rënde zuri përsëri nga që ishte shumë i lodhur. Kur u zgjojt, dielli ishte ngjitur lart në qiell. Ai u përpoq të ngrihej ashtu i impir siç ishte, por ç'të shikonte? Ishte komplet i lidhur, duart, këmbët. Gjithashtu vuri re që diçka e vogël lëviste drejt mjekrës së tij. Gulliver, që kishte arritur të lëviste një rëndor, e merr kreaturën e vogël në dorë dhe me një shenjë i tregon që kishte shumë etje dhe uri. Njeriu i vogël me një fishkëllim i dha urdhër të gjithë kolonisë së tij dhe menjëherë filluan furnizimet për Gulliver. Doktori i falenderoi dhe kuptoi që asnjëri nga ata nuk kishte qëllimin e keq. Dhe Gulliver bënte kujdes që të mos shtyshtypte nga pesha e tij. Komandanti i njerëzve të vegjël i bëri të kuptonte atij që të çoi sepse duhet të shkonin në qytetin ku ata banonin. Kur arritën, vuri re që nga maja e një kështjelle një bori dëgjoi e shoqëruar shpesh me fjalën Lilliput. Qyteti ishte kudo i vogël si njerëzit që jetonin aty. Gulliver filloi të përshtatej me jetën e tyre dhe vinte i respektuar edhe nga prisi i popullit Lilliput. Gulliver kishte arritur të shpëtonte nga ania edhe disa gjëra që për atë ishin të domosdoshme: shpata, pistoleta, orën e dorës, një ditar të vogël, disa moneta dhe një krer të vogël. Një ditë prisi i popullit Lilliput u bë kurioz dhe kërkoi që t'i mësonte përdorimin e këtyre objekteve. Interesante për të, por edhe Gulliver ishte reciprokisht interesuar të dinte për jetën e tyre dhe kuptoi pse ata ishin të armatosur. Në ishullin Blefuski jetonte një tjetër popull që me botën e Lilliputëve ishin gjithmonë në luftë. Dhe pikërisht një ditë boria e larmit ra dhe prisi i Lilliputëve thiri urgjentisht Gulliver për ndihmë kundër blefuskëve. Prisi i kërkoi Gulliverit të zbatoheshin dy kritere: e para, të mos kishte asnjë të rënë në luftë, dhe e dyta, që këtë të mirë do t'ia shpërblente duke i ndihmuar Gulliver për ta kthyer në shtëpinë e tij. Tashmë Lilliputët ishin tepër të qetë sepse kishin marrë të gjitha masat e luftës. Si ndodhi më vonë, këtë do ta mësojmë në pjesën tjetër. Natën e mirë, fëmijë të dashur.